Durrësi, renditet i dyti në rang vendi për nga rëndësia. Imazhi që të ofron kjo qytet është larg pritshmërive të kujdo që jeton ose zgjedh ta vizitoj atë. Është e vështirë të listosh problematikat pasi janë të panumërta, të paktën duke ju referuar mendimin të qytetarve. Infrastruktura, gjë ujë i pishëm, gjithë fshatës kanë ujë pishëm fare. Ka zonë që edhe së rëdhë 28 vjetë që është bërë, nuk kanë. Tani në sezonin turistik, si duket janë marrë masat, po përbalohet si shumë pak, shumë pak, shumë pak. Se, qëfar ka që nuk shkonë? Ska në që nuk shkonë, se nuk kanë ujë, nuk kanë ujë. Turistët? Turistët, po. Turistët edhe zonët që ne kemi këshu venali, thejmë edhe ne s'kemi ujë. Ku konkretisht është zonë? Zonët është ka në nërit Sipër, nuk ka ujë. Për isa kosh? U bo vite, dhe e në kohë në demokrasisë e këte. Tu në Durrës nuk mund zhenja problemet vogël, gjithë problemet në të mëdhaje këtu. Pa pasërti, pa shërbim, pa si gjonë. Që regulojnë në rrugët mbi 10 herë. Regulojnë rrugët e gjërat të gjitha qa ka për të bërë. Qëfar ka konkretisht? Gjitha, çdo gjë ka mungesë. Pastërti, rrugë, ujë, janë nevoja jetike nga më elementaret, por që qytetarët deklarojnë se i mungojnë. Shkënjimi mbi ndryshimet pozitive të Durrësit shoqëron veçanërisht emigrantët, të cilët gjatë muajit gusht kthehen edhe për të qëndruar disa ditë. Durrësi është gjithë probleme. Kto është Bangladesh. Unë vi nga jashtë, këto. Edhe akoma më mirë, atëherë cilat janë problemet që ju bien më shumë në sy? Problemet ja ikni te bashkia, shifte jev gati flen. Aty kalon aty flen. Po plerat, po letrat. Çatë. Nuk është ajo që duhet jetë, fatë këtësisht. Ka zgjidhje? Po zgjidhje ka, po duhet vullnet këtë. Këtë vullnet, çdo gjë rregullohet. Qytetarë të pakënaqur që kërkojnë të plotësohen kushtet bazë të jetesës, pasi Durrësi i sotëm është në kërkim të identitetit të humburë.